Realisht dietarët islam kanë thonë, nëse në tehun e rreth të kërthizës qitet një pe, vendoset një pe rreth deri në ngjojnë është avret dhe nuk lejohet që besimtari të fal namazin, të e sheh dikush, qoftë nga burrat, qoftë nga gratë. Ndërsa pjesa e përme trupit është sunet për me umbulue dhe është mirë që me umbulue kur të falet namazi. Kofsha tek burrat, tek djemt është avret. Dhe për këtë kemi qëndrimin bazë të 4 mëdhëbeve juridike islame se kofsha është avret dhe nuk lejohet për me u pa. Pejgamberi alayhis salam ka thënë që kofsha është avret dhe i është rrituni djalit duke i thënë, a nuk e din se kofsha është avret? Këtë hadith e transmeton Abu Davud Imam Tirmidhiu. Imam Tirmidhiu ka thënë se hadithi është hasan, që do të thotë i pranueshëm për argumentim. Dhe për të ka temë të magjistraturës që ka analizuar dhe i ka studiuar këtë rrugë të këtij transmetimi apo hadithet të cilat vijnë përmes këtij transmetimi dhe është ardhur në përfundim se hadithi është i pranuar. Në këtë hadith pejgamberi alayhis salam na thotë se mos shikoni mes kërthizet dhe gjonjeve, që i bën që kofsha është avret dhe nuk lejohet për me u dok. Gjuri përbëhet nga pjesa që ngjitet me kofshën edhe nga pjesa e poshtme e këmbës. Prandaj, këtu kena një kundërthënie mes një pjesë e cila është e lejuar, e që është pjesa e poshtme e këmbës, dhe pjesa që është e ndaluar, e që ka të bëjë me kofshën. Dhe kur në normat juridike islame vije në kundërshtim ndalesa me lejesën, jepet përparësi ndalesës dhe gjykohet se është ndaluar të veprohet apo në këtë rast të shikohet gjuri për faktin se nuk ke mundësi për me mbrojt nga zbulimi i kofshës nëse nuk e mbulon gjurin. Për këtë arsye, mbulimi i kofshës, i gjurit, është obligim për burrat dhe kjo nuk lejohet për me u zbulu asnjëherë. Një veti, një dukuri negative që shfaqet shumë nëpër personat tek shumë prej fetarëve, tek shumë njerëz të dashur, njerëz që dojnë fenë, po besoj që është nga padituria që shkojnë nëpër boja të ndryshme, nëpër vende të ndryshme dhe i zbulojnë këto pjesë apo gjymtyr, e kjo është njëra prej gjunave të mëdha. Nuk është çështje thjeshtë, por besoj që vjen nga padituria. Prandaj duhet të pas kujdes që kofsha në asnjë rrethon mos me u zbulu. E një dukuri tjetër negative është kur shumë prej trive i marrin pantallonat e tyre të shkyemen dhe ju duken pjesë e lkurës së tyre, trupit të tyre, sepse janë të shkyemen modeli pantollit që janë ka i tillë, nuk e din që namazi për të, nëse është një vrim e vogël falet, mirë po nëse janë ka njëherë të shkyemen kogja shumë dhe është sasi ku vrehet lkura bukur, nuk bën për më falë me ata pantollon. Dhe namazi ty nuk është i pranuar. Dhe nuk është edhe shumë e hijshme për një djalë apo për një tri, e i veçanërisht për ata i cili vjen në xhami. E kështu që ju lutem shumë me pas kujdes për këto dukuri, të cilat munden për më të duk të lehta, mirë po në peshore atje llogaritën mëkatet mëdha dhe mund me rëndue fatin e dashamirëve, fatin tonë.